sot kemi dalë për të pyetur qytetarët a besojnë ata në mitet e shtatzanis. Na ndiqni. Nuk e di. Kur ishte shtatzan me gocën, i besoje këto mitet që për shembull po nuk hëngre diçka do t'i dalë një shenjë gocës ose po pive shumë ka? Po, besoheshin ato. Po, çfarë thuheshin, besoheshin, besoheshin shumë. E kemi vuajtur vetë atë. E unë kur isha shtatzan e kisha barkun lartë, e më thoshin e ke qunë e bëra gocë. Pra nuk i besoni? Jo. Prindrit tanë, gjë e parë mamaja ime thoshte, pa tjetër që e ke djalë, të kuptoj shumë mirë. Ndërsa unë nuk dija se si mund të kuptoja që ishte djalë apo vajzë, por prindrit gjithmonë në paragjykonin. E ke djalë dhe vërtet unë të dy lindjet i pata çuna. Në Holland, ne themi sa më shumë të sëmurësh gjatë shtatzanisë, aq më shumë shanse ka që fëmia të jetë një vajzë. Disa gratë e vjetra në atë kohë që jemi qenë në treja dhe e shpreshin atë, por nuk e besoj. Tani nuk i besoni më? Po në atë kohë kur keni qenë një shtatzën? Nuk i kemi besuar asa tëre, pambarësisht se ato i kishim një përvoj jetësore, por nuk i besoshëm në të ndrejtë. Nuk kam qenë një njëri që nuk i besosh aktyne fjalëve që ishin të vjetra dhe dhe me thënë, pa një bazë, pa një konkretizim, se gjithë gjë dhe ta konkretizosh të mamë. Edhe kështu që nuk i kam besuar. Unë kam linë vetë fëmi, edhe thoshe në ke kështu, i ke ashtu, por unë nuk i besova dhe kështu që doli, ashtu që doli, dhe me thënë. Edhe nuk më kanë qëlluar, të mdedin që është djalin, por në formë të trupit ose të formës barkut. Po për shkak të pjesa nepsi që thonë nëse ti nuk han ato që po të vjen për të ngrënë do të dalë me shenjë apo me probleme gjëra të tilla. Këtë nuk besoj. Nuk i kam besuar dhe nuk mendoj se janë të vërteta. Janë thjesht mite. Po kujdesit mjekësor, a keni ndjekur vazhdimisht me vizitat, me konsultime? Të gjitha. Ne jetojmë jashtë dhe jemi shumë të kujdesshëm ndaj këtyre pjesave. Dhe un kam lindur dhe djalë dhe vajzë. Dhe i ke dalluar nga këto mitet, a? Nga mitet. Po. Për shembull, kur kam bërë djalin, gjithë barkun e kam pas për para. Se të vjen dhe përqeshur, po ato gjyshet tona kanë qenë të zgjuara. Ashtu i zbulonin. Ose me raki. Merje një gotë të vogël raki, shtyllje gjirin, në qofë se ajo në piksej, qumshi, a e kishe djalë. Në qofë se fundose, e kishe vajzë. Edhe unë e kam bërë provë për kuriozitet. Një tetë dhe babajt ma tha, dhe vërtet më doli ashtu. Kështu që unë i besoj.